Oh, shiko. Shiko sa i lezetshëm është. Ah, është i fortë si babai i tij. Ah. Oh, më falni, hapu, largohu, kujdes, Eris, ha, ha, hapu, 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 largohu. Oh, Hermes, janë të mrekullueshme. Oh, e di, i ka rregulluar Orfeo, a nuk është i çmendur, a? Një festë përrallore, prej kohësh nuk shikoja kaq dashuri brenda një dhome. I dashur, hiqja ato shpata djalit. Oh, nuk mund të vritet. Lëre të zbavitet. Nga ana e tim biri, dua t'ju falenderoj të gjithëve për dhuratat e mrekullueshme. Po dhurata jonë, zemër? Hmm, pa të shohim. Marrim pak re popullore, një copë re shiu, E pakëz re grumbullore. E ka emrin Pegaso dhe është i tëri yti bir. Mbaje me kujdes. Sa i vogël që është. Djali im, Herkuli im i vogël. Ah, sa prekëse. A e dini? Nuk mbetesha kaq pa frymë që kur më ngeci në fyt një copë musaka. Ha? Jeni një publik apo një mozaik? Ej, si po ja çon? Je në formë, fustan i bukur. Atëherë hajt, ma në fund ia dole. Si shkojnë punët në botën përtej varrit? Oh, çka, pak errësirë dhe pak terr, dhe si gjithmonë plot me njerëz të vdekur. S'ke ç'bën? Ah, ja rrezja e vogël e diellit, xhevahiri i vogël. Kam një lëpirëse për fëmijën tonë të ambitur. Ja ku e ke. Krijesë e fuqishme. Jepi Ad, mos bëj si kufomë. Eja festo me ne. Ah, do të doja shumë i dashur, po ndryshe nga ju perënditë që organizoni festa këtu lart, unë për fat keq kam një punë me orar të plotë, që ti ma dhe, dhe pikërisht ti, o Zeus. Pra, do të doja shumë, po Nuk mundem. Ngadalëso ritmin e punës ose do e shohësh veten në varr. Veten në varr! Po vdes nga të qeshura! Ah, sikur të ndodhte, ah, sikur. Nëse ka një perëndi që ti nuk do doje që të xhindoset, ai është Hadi. Sepse ai ka një plan të lig. Megjithëse mbret ai ish, i përtej varrit mbret i shpirtrave, ishte mizor, ishte i pashpirt, i pamëshirshëm ish, dhe kish një plan të tij tragjik që botës ia tregon. Dhimbje! Erdha o kobi më i tmerrshëm. Oh, ah, oh, oh. Panik! Vjen keq, e rregullojmë këtë punë. Dhimbja! Dhe paniku? Paraqesin forcën zotëri. Mirë, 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 mirë. Më njoftoni sapo të mbërrijnë vargat. Oh, janë këtu! Çfarë? Vargat janë këtu dhe ju nuk më thatë gjë? Jemi krimba! Krimba të krimbur! Të kujtohem, të kujtohem që t'ju sakatoj në fund të misionit tim. E dashur, venose mirë atë fije të jetës njerëzore që ta vres lehtë.